Pse nuk ka garë? Ky alabari i famshëm, i cili pas ka marë gamilet e veta, nga lindja e mesme, plot me verdhushka, qëra pas ka ardhur Shqiprin, mes Durrësit, pse nuk ka garë? A nuk do t'ishte në fakt një sjellje e cilat mbronte interesin e shqiptarve dhe të pasurisë shqiptarve, duke thënë po, mirë se erdhe nga lindja e mesme, por unë do duhet të bëj garë për të parë, nëse ka edhe të tjerë njerëz, kaq të famshëm, që dashkan kaq shumë Shqipërinë, për të parë, nëse ka një ofertë aq apo dhe më të mirë se sa aq. Është minimumi i arsyes njerëzore për të mbrojtur pronën e vetë. Nëse se ke bërë këtë, s'ke bërë gjithë tjetër vetë se e ke përdorë dhe e ke konstatuar, porti Durrësit në fakt nuk është gjithë tjetër vetë se është mali pa Zotë, mali të teti, kështu thuhet nga anët tona. Kur s'ke djerës e gjakë për pronën tënde, e shetë, e falë, e shpërdoronë. Këtë bënë kjo. Është prona gjithë shqiptarëve, në fakt.